Do me thonë feja nuk i pranon, pra ka për qëllim ata shumë ngjyrshat. Atëherë Zoti i gjithësisë e ndalon paturpsinë. Feja e ndalon paturpsinë. Allahu i lartësuar ka shkatëruar një popull për shkak të atij mëkati. E nëse njeriu do të pendohet, do të kthehet tek Zoti i gjithësisë, punë e tij, çështja e tij, Allahu i lartësuar fal kënd të doj, mëshiron kënd të doj. Por të them unë që kjo gjë e lejuar jo. Është ndaluar, është haram i madh. Zoti i gjithësisë e ka kriju njeriun, pra mashkullin për femrën, femrën për mashkullin, dhe jo mashkullin për mashkullin. Apo femrën për femrën. Nuk ka vazhdimsi jeta ashtu. Zoti i gjithësisë ka caktuar rregulla. Duhet t'i përmbahemi atyre rregullave. Nëse duam kënaqësinë e të Madhit Zot, duhet me u përmbajt rregullave që ka caktuar i Madhi Zot.